Një kshilë, nëse pranojmë për vlautë tyne atët cilët kajnë restorana në venët tona, të më thonë e para për jo thamë o muslimanë, Allahu ishë përpliftë, e keni hjeshu venin tonë, të më thënë, është fakt që së të mësë, por atët që janë jashtë venit, është letësim shumë i madhe që jo keni ecë për para, ju keni letësu edhe ju keni zbukuru venin e banorve të venit, po atët tyne që janë jashtë venit, të më thënë e keni jeshu venin ton. Allahu Azu Gjell, ju ruajt, ju një mov gjithmon, e ju bof për atyne që ponani halal e drejt gjithmon. Kshila jam është, të është i po him në Ramadan, kshila jam është, të që i në him në Ramadan, kini kujdes me qmimet e iftarëv. O për vetën tem e kom vrejt në Ramadan në kalum, që qmimet e iftarëve, ata që organizojnë iftarë, i kanë pas shumë të larta do më thanë, une moj me pas parasysh që jo keni nevoj më shumë punëtoa, kajtë kajt në regullë, në qovë se për një me hak, është qaj që mi me që te ke qitë, atëre me të halal, do më thanë, edhe na si klient po të bojmë në halal, ama ma për në ryshi, më së me fitu për këti mujë, që maksimumin e klient që në klient që ti mund është i pranu, edhe pranoj me një qmim që ke pasë edhe jashtë Ramadan hajde në të kështu diçka ekstra, një hurme, një kafe, me ta, në është të kebo ato menyët të tua, këjtë regull, në regullë, në qofë është hak, e ato e din të shumë mirë, a është hak ka ja, në qofë është hak, pe klienta, pe neve, ki halal me lena Allahu të azogjel, në qofë së është hak, këshila jam është mësë më me fitu në këtë mujë, më me fitu se vape, jo pasoni, letësue, Allah të letësoftë, Valla alem ku është hajri. valla alem ku është bereqeti. Në dohë që nështë të timen që ke fitu të është këtë Ramadan, nuk është qëlimi me fitu një muaj, qëlimi është me fitu gjithmonë, E nështë të me letësimin e, e qmimeve tua, nështë të e fitan një klient i cilë si është të një regull të ti. Ose, ose, ku të adhjun atë matematikën të anë që Ajo që ka po të thamë, po të thamë si vla, mos më në me fitu këtë Ramadan. Hajde pak ama vjet që she kompanë çmimet i un kan i kanë kan bagage straight tani për restorane. Kështu që edhe pse shumë shkurt vjet edhe par vjet është shumë shkurt i kum pravu, bile nuk e di çim kanë, në herë ku më anulu ekstra për shkak çmimit edhe në rradh anuloj kështu, po aku më anulu për shkak që sajna që nuk të përkrahi në qovë se shë që, që ti pëmënoha është në Ramadan me fitu. Jo pëse mund kështan. Letësoja, letësoja njerëzve, mësë me fituar këtë Ramadan. anën tjetër, për shkak se ka musliman, ka musliman që është me lehtësim për ta. Edhe edhe realiteti është që nuk është traditë jona me hanger iftar shumë në për në për restorana, mirë po është lehtësim. Është lehtësim saqë ne ja preferoj muslimanëve nëse kanë mundsi, kanë mosafir, le dalim se ja nuk ka të keq nëse dalë dhe shkon me familje dhe han në restoran. Është ta shumë më mirë se sa nana tres hat për mishporat për me bëj iftarin kjo nuk do të thonë që mu nuk um vijim se na ata puntor në restorant. Edhe shtir, po funi, funet, ata, kanë ata ruk, pesajna, e kanë shtirë, po funi funi ata ata kanë punë. Ata çato kanë punë, ata marrin rrugë pe sajna e kanë bërë ato llogaritë të tyre, kanë llogari çasto dhe marrin çat punë. Do të thonë Allah ja le softë dha tyne, mirë po e, forma që ju bëjmë na iftar në, në përshpiat tonë është pak e tepruar. Ramadani nuk është muaj i të hangrit. Ramadani është muaj i të mos hangrit, realisht. Ën Allah na na le po besoj që ke qartë këshilla janë, ruhen në përshpijat e juve, mos e teprani, ruhen në restoran, në qofë se shenit që eksa i ka shtrejtu qmimet, mos shkani. Po në qofë se i kanë letu qmimet me një restoran dikun, atër e shkani, nuk ka në qofë se shkani dhe hanë iftar me familje tane në restoran ose me musafir të tu, nuk ka me lejën Allah o të është, është letësim për juve së të mos në Evropë, ka dhe gjamija që organizohen iftara, nuk ka të keq, është mirësi edhe i nimon pak xhamis, edhe i nimon ja le të san vetes, ka mirë me lejen e Allahut, azza wa jalla. Allahu azza wa jalla ne pranoft ajrimet tona.